Mi mroma, mi mroma, mi mroma. Qa bot si ka lut. Jo, përshëndetje kejtve, mirë se vini njerëz me një video të re, ku ka të bëj me, si gjithë vlla, kejt me fucking horror pak, pak, pak. Edhe shqipët e mija dini që zën e kena kry këtë lojnë që e kena lujt para një 2-3 muje, ama sën e kena kry në fund këtë lojë të mërzitshme, nejse nuk ka të mërzitshme qaq, po shqipët e mija, e kena chapterin e parë që kë, chapteri i parë, chapteri i dytë, chapteri i tretë, ko, chapteri i katërt, chapteri i pestë, chapteri i gjashtë, chapteri i shtatë, oh, what the. Chapteri 8, chapteri 9, chapteri 10. Jo, s'pas ka chapteri 10. Dejte chapteri 8 ka, okej. Edhe pa më bërko, mos harroni me bë like, subscribe, and let's go! Okej, si gjithë, e pretën edhe orë. Okej, loja po thot, do shmimo 20 thosa me pare për me pështu, okej, këtu i dina kejt, edhe po hina, edhe po thot mos dil, mos të ze ajo vajzën në koridor se të myt, okej, do shmo më shif në përdhoma, okej, kuptum, let's go si kuptum. Okej, ja ka nis loja. Dhe me thonë i marrë mi këto. Okej. Okej, 3, 20 thellësa me pare do të bro, shqipët e mija. What ku mi gjithë 20 thellësa, që, a thash pash zotin thash 10 thellësa. 20 thellësa me pare do të mi gjithë. Okej, nuk e kena problem. Okej, kena më u një thik, me mujt me marrë që thika me shqipët e mija, me t'ja ngula se në kry. Oh, dhe një kësi që me thonë sharë, për mi prej ato të podrumi. Okej, afer e kena kudrën. Okej. Kështu i është? Ah, okej, të podrumi ka. Dhe me thonë, po shkujnë atash me një vend tjetër. Okej, qëto e pat në sen, një sy edhe një paket për me mo në sen. Syja pet pas me. Veç po du me këshyr kur t'vje, veç po du me këshyr kur t'vje. Edhe imi erë të kjo. Autor dhe mo? Okej, okej, e lojna kejt, e lojna kejt. Okej, gjashtë thosa me pare. Okej. Bro, pasha zotin një luj shumë e mirë, po edhe horror. Këshyr ko është është? Okej, apet në podrum kaka. Na po shkojna shqipët e mija nalt. Na po shkojna nalt. Na po shkojna nalt. Do me thonë nalt nuk është. Okej, do me thonë nalt nuk është kjo, okej. A kona i sen qëtu? Okej. Bro, e kena mësu këtë lojnë prej se kur e kena lyt që 2-3 muj. Okej, hypmi nalt, edhe shka ka këtu nalt? Okej, një libër, edhe një sy. 3 syne i kena, kur dujna mojna me këshyrë, se sot e na edhe 20 thasën e pore na dojnë. Okej, O, një. Okej. Bro, që kena nisë që të luj me lujt, nuk e di. Nuk e di. O, kush o me kë? O, okej, okej, okej. Okej, do me thonë shpe këshu. Halon, po dron ka kudra. A me hinë qëtu se të qëtë të bën teleport. Oh, ku na ka përum. Bro, këtu është, inshallah, a, jo, s'monët një me jo, okej. Marrë me edhe qëtë synin, ti bëjna 4. Bro. Bro, po presëm qëtu. O, bash si kina dalë boll për. Okej, okay. Mos shko, mos shko, mos shko poshtë. Poshtë apet, kurva, po vje. Kape, kape, kape më. Për pak s'na zuni, oj shqipe. Okej, okay, kena pështu, pasha zotin, kena pështu. Bro, what the fuck? Oh, bro, për pak pështum, okej, okay, okej. Okay. Oh, nalt koka. Oh, pash zotin mos u kthe poshtë. Po pse vish poshtë, po vje? Po, be vlla. O bro, nuk jam tu di as, as qa me bo një sy të fundit e kam. Që hala këtu? Oh, na, okay, shako morën e, you never came, you promised, okay, uh, what, okay, okay, s'pi lexojnë, e këtu shka ka thonë kjo? Halo, këtu, ko, ko. O bro, nuk o të më lanë rahat. Nuk e di, a është halo këtu? A, nalt, ka shku tasht. Allah. Okej, shqipët e mija të këshyri ti, ki dika, bro, nuk e di. Okej, një thes me pare. Do me thonë, okej, që kë 14. Kush o të kërsit, more kështu? Bro. A beso që ethat mi ka shti e shqipe. Hajde. A pet të që i ven njejt, arap. Okej, alo, nalt, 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 ec, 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 ma shpejt. Këshyri tiki. Pret synin, synin, synin. A qevina unën. Ik! Ik! Zoti, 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 Ah, shit. Oh, shit. What the fuck? Bro, sa loj horror. A ti për pak se nuk ka zonë shqipe, se hini mjerë në podrum. No shqipe. O bro, e harxhova dhe synë, tërë se dje s'ko është. Bro, what? E që të po du me rrë, po du me nejt. O i shqipe. Jo, nuk ka, nuk ka, nuk ka. O i shqipe, po tuta po më zë mas fundi, seri herën e fundit që të më ka zonë. A, kurva! Raspia! Oh, no, no. O, a di që më ka zonë, më i shqipe. Oh shit, i ka shti, thot, oh, raft, kër e kom po, jam. A din, kër e po shqipët e mija? Oh, qysh mu ka lëshu zemra me shqipët e mija, oh, Allah. Keshtu dek. Okej. Ka ik. Po du shqipët e mija me shku apet në për që si dhoma. Të vogla, okej, nuk o sen, nuk o sen. Oh, pare! Bro, veç edhe dy pare dhe ikom, ikom, ikom për shpi. Okej, ka orë, ka orë këtu rëspia, ka orë këtu rëspia me këshisha u bom. Ka orë këtu rëspia se ka marrë vesh, ikom bërë dy pare. Bro, a di që të sil ka që keq. Pe presëm, pe presëm. Okej, ka ik, ka ik, ka ik. Oh. Bro. Oh. Qa u bo mëre? Bro, pi bi, pi bi, pi, pianos. Ta pshursha gojën, ha. Okej, nuk o sen për me bo. Mm. Oh, këto ku kem. O bro, a pa që aty në i syja? O, e shqipe, pasha zotin nuk jam të guxu me shku se, për shembull që my tasht, des për kejt, okej. Ah, që syni, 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 që ato që e lipa një sy. Ah, nalt, ka, ka. Ah, okej, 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 po shkon pusht. Okej, o të shku pusht. Okej. Inshallah s'm kap ma në fund, inshallah s'm kap ma në fund. A, sot të më hangër. Po, bëj, bej që sot të më... Okej. Oh bro, a pëshe që ja... Oh shit, oh my god. Bro, a dhe far, far, far frike është. O jo që shini të më këshyri shqipet e mija, nuk jeni të ditë far frike kam. Oh yes. Mojna tash me shku me ik. Yes! Hajde ishallah për kryna ma në fund. Ka u kon... O ma, ata. U hërat mi ka shti e thot. U hërat mi ka shti... Ka kemër e dolja. Ok, mor mi qëtë synin me vrejt ko. Po, po drom, po drom është, po ndrom kurva. O, më falni për me këtë fjallë kurvë. Më falni me shqipët e mija, më falni. A është një sen i mirë që në... Ok, që ka pas që të... Oh, bro, ky veni ko ku mujtë mu bo teleport. Oh, bro. Okej, okej, këtu koka. Okej, oj shqipët e mija, pasha një zot, nuk jam të ditë as vet. Kam jam majt. E kom këshyrë një kësi ad, që shot me thonë ad të reklam, edhe mi ka jop, mi ka jop dy syna, ku me ditë ku është. Oj shqipe. Po ku ku be që e dera, se që e dera këtë të ma hup. O që tu? Ta qif. Okej, që vjen që tu, unë e imi njërën shpejt nderë dhe ikjo. E dita që vje këto i shqipe. O bro, bashko, Allah i madh. Lujë, shumë lujë. E përshe, po thot, find the exit and escape. Bro, alo këtu, ka. O bro, alo këtu, ka. Bro, alo këtu është. Okej, më duket ka shku, ka ik. Bro, u këthi apet. O i shqipe, sot të mbjom rahat. Okej, night, ka shku. Ec, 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 ka u kon dolja, dolja. Yes! Ec, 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 ik, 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 ik. O, pështu! Yes! Yes! Bro, e krytëm! Never, never, fuck you! Having fun. Ti po ma ban having fun, ha? Bro, e kena kry. Oh my God. O kon shumë një video e mirë që kjo më pëlqeu edhe mu. Bro, what? What the fuck? Okej. Shqipët e mia, inshallah ju ka pëlqyer që kjo video, nuk e di çka mi ju thon, bro, ka qenë fire, fire, që kena dol, kena ik pi kësaj raspis me një kry që të njek, bro, që të fletëre kisi go ku dhe të njeke. Edhe shqipët e mia, kjo ka qenë video që doni vazhdojmë këtë lojnë, se i ka 8 chaptera kjo lojë, 8 kapituj. Edhe shqipët e mia, shihemi video tjera, ju dua shumë dhe bye bye.